Zoti Zeka, nga duhet niste zbatimin në tereni marveshjes së 4 shtatorit, cili duhet ishte projekti i parë? Duhet nisë me dizajnimin e planave të veprimit nga anët qeverive të dyja shteteve cilat janë palë në shkruesit të marveshjes së Washingtonit të datës 4 shtator. Duket që kjo tashmë ka ndodhur me qenë se qeveria e Kosovës para pak ditësh ka prezentuar planin e saj të veprimit për zbatimin e marveshjes së Washingtonit. Shpresoj që e njëjta është duke ndodhur edhe në Republikën e Serbisë nga ana e trupave ekzekutive. Projektet që duket që janë më së shpejti të realizueshme ose për cilat ka tashmë ndonjë lloj drafti para prak, është folur tjetër autostrada e Paqes, autostrada e cila vazhdon nga periferia e Prishtinës për në vendkalimin kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Merdare. Edhe kjo pjesë autostradës së mbetur e parealizuar nga ndërtimi i autostradës Ibrahim Rugova që lidhet me tash të quajtur autostradën e kombit në Republikën e Shqipërisë, duket që do të jetë projekti i parë ose më së shpejti i realizueshëm. Çfarë mund ta vështirësonte potencialisht zbatimin e këtij projekti? Dihet që është një projekt i kushtueshëm. Besoj që modalitetet përmes cilave synohet që të zbatohet një projekt i tillë janë ato që duhet diskutohen. Megjithatë, meqense korporata financiare zhvillimore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës financion vetëm ose ndihmon vetëm ndërmarrjet e sektorit privat, atëherë duket që megjithatë format e realizimit të kësaj pjesë të autostradës do të jenë për të atyre që ne i kemi parë deri më tani. Pra jo investime direkte nga ana e shtetit, pra një formë koncesionare ose forma të tjera ku përfshihet investimi nga ana e ndërmarrjeve ose kompanive private. Zoti Zeka, në marrëveshjen e 4 shtatorit është përfshirë dhe çështja e liçenit ujmanit, për cilin do të ketë edhe një studim fizibiliteti. Dihen tashmë kundërshtit lidhur me përfshirjen e liçenit ujmanit brenda marrëveshjes. Si mendoni ju, a preket suvereniteti i Kosovës me përfshirjen e kësaj çështje në marrëveshje? Ne si Odë Ekonomike Amerikane, don personalisht mendojmë se një studim i tillë i fizibilitetit që do të kryhet nga ana e Departamentit të Energjisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se cilat do të jenë konkluzionet e atij raporti, përfundimtar nuk prekin suverenitetin e Republikës së Kosovës, përkundrazi e fuqizojnë të njëjtin, meqense raporti do të shtyjë pastaj përpara një marrëveshje bilaterale ndërmjet Kosovës edhe Serbisë për sa i përket mënyrave të shfrytëzimit të këtij aseti, këtë rast artificial, siç është liçeni i ujmanit. Por çfarë mund të humbiste ose të fitonte potencialisht Kosova nga trajtimi i përbashkët i ujrave të liçenit ujmanit? Kosova për momentin shfrytëzon pjesën më të madhe të rezervave ujore të liçenit të ujmanit, të njëjtat përdoren si në sistemin tonë të gjenerimit të energjisë elektrike, po ashtu edhe në sistemin e ujitjes, po edhe sërish si kapacitet direkt i gjenerimit të energjisë elektrike, pra nga hidrocentrali i ujmanit, pra jo vetëm që përdoret i njëjti ujë për pastaj në termocentralet që ndodhen në afërsi të Prishtinës, po të njëjtën kohë përdoret edhe për gjenerimin energjisë elektrike. Besoj që megjithatë ne në marrëveshjen përfundimtare që do ta kemi me Serbinë, do të arrujmë të drejtën e vazhdimit të shfrytëzimit të liçenit të ujmanit në këtë formë, epse jo edhe të diversifikimit të formave shfrytëzimit edhe në mënyra të tjera, përfshirë këtu edhe përdorimin për qëllimet të turizmit të mbrendshëm. Zoti Zeka, sa realiste është të themi se do të ketë një normalizim të marrëdhënieve ekonomike mes dy vendeve, ku kemi parë shpesh që mosmarrveshjet mes palëve janë thelbësisht politike? Pyetja absolutisht e drejtë, për shkak se këtu në thelb të problemit është çështja e njohjes reciproke ndërmjet Kosovës edhe Serbisë. Megjithatë, ne besojmë që përmes promovimit të edhe të hapësirës së unifikuar ekonomike, që jo formalisht po referohet si zona mini Schengen, apo përmes promovimit të katër lirive, siç është liria e lëvizjes së mallrave, njerëzve, shërbimeve dhe kapitalit, do të bëhet e mundur që indirekt Serbia të nisë të pranojë edhe dokumentacionin që lëshohet nga institucionet e Republikës së Kosovës, e rrjedhimisht të një ekzistencën e institucioneve edhe rrjedhimisht pranoj edhe ekzistencën e vetë shtetit të Kosovës. Zoti Zeka, sot që flasim, sa e përgatitur është Kosova për të thithur këto investime që vinë nga Shtetet e Bashkuara për të zbatuar ato realisht në teren? Kosova ka bërë progres të madh për gjatë viteve, për sa i përket mjedisit të të bërit biznes. Ajo çfarë mund të jetë sfidë
për tërheqjen e këtyre mjeteve financiare nga korporata financiare zhvillimore, banka Exim, apo edhe institucionet tjera financiare ndërkombëtare, si që është puna me Bankën Evropiane për ndërtim zhvillim, korporatën financiare ndërkombëtare të Bankës Botërore e të tjera organizata, varet lidhët me kapacitetet tashmë të sektorit privat. Duhet punojmë ne si organizata, si oda ekonomike në vend, edhe qeveria në anën tjetër po ashtu, që të edukojmë bizneset për sa i përket qeverisjes korporative, përmirësimeve që ata duhet bëjnë aty, edhe natyrisht përmirësimit të raportimit financiar. Me qenë se në fundit të do t'jen kriterë përsaktuese që do t'merën parasysh nga ana korporatës financiare zhvillimore dhe organizatave të tjera. Faleminderit zoti Zeka për këtë intervistë për Zërin e Amerikës. Faleminderit edhe juve.